Dita gjeni pak se ku do shkoj. Po shkoj te Mika për herë të parë. Elisa Agolli, yes guys, do të vendosi çerpik të reja. Jo se nuk kam, po mendova që ta provoja një herë. Plus që më kanë lavdruar shumë të vajzën që do takoj tani. Dhe kështu, le të jetë ky një sy i ri. Ju nuk e dini, po unë mezi po pres tani që të shkoj në shtëpi dhe të ngjitem lart për të bërë një unboxing. Të papar të një dhurate që më ka ardhur nga vajzat e mia. I love you girl. Ju nuk e dini, po unë mezi po pres tani që të shkoj në shtëpi dhe të ngjitem lart për të bërë një unboxing. Të papar të një dhurate që më ka ardhur nga vajzat e mia. I love you girl. Ardhur nga vajzat e mia. I love you girl.